pi 20-it, 6-it, 2016-të së prindërë. Shumë keqë, apë shëta të lovi, shumë keqë. Në vend që mos më pritë, po duhet më pritë që 3 orë jemë shtë të pritë. Ftoftë. Edhe më vëtu demigracioni, liberalizim vizës. Se si fikë sfori, korupcioni. E shumë tjera kosanë. Për një mëjtë ura jena këtu, në harome për tja 2 orë e gjysë. Këtë dimër është 15 minutës.